Why you block me? Po po na bërtit më se po na gjodhe kokë ti kamatos Nuk tani. kupton, nuk kupton. Fol anglisht. Te Po s'di block. anglisht. Po s'di anglisht, çfarë do bësh? Why you block me? Po të mund, po dëgjon ti ku dhe madh, po të them. Why you block me? Po, qa English, ka gota? hello. Hello. Pse e ke bllokuar o djali dhe mua më them bllokoja ajo. Qa thash unë ore, hajde çik këtu, hajde këtu intrigant, hajde çik. Më bëri Qa thash unë ty? bllok. I rash Why në Po futem më në you block live me? në këtë thash unë. një sekond. I rash në Ore nuk e telefon. dua më në live këtë vlla. Leviz, i re në telefon çupës dje? Po më thanë publiku këtu. apo. Bravo, shumë mirë bëre. Nuk e pash thirrjen, tha, se isha e mërzitur, e hodha telefonin, tha, dhe ika. Tani, ti qa më ngatërroje mua, jo bloku, jo kjo, jo ajo, jo leshi, jo preshi. Për qa i ke futur blok? Hodhi kodin ky, kush e di ku qa thot me këtë ky. Why he blocked me? Why he blocked me? Te e ke bërë blok, ore, çupën. Po pse qa të kam unë ty? Ere, why you blocked me, re? Calamari ere. Qa calamari, why you blocked me? Po qa është mirë kjo apo jo? Mo e qa më kërko llogari mua ti? Block, te block. Po blok i, vazhdo hap krau, qarkullo. E, Nuk kupton, ere, fol anglisht. qarkullo me lesti. Re, e. Ka dena translate sot. Please translate me here. Po nuk më përthjen do translate mua, ngatrohet translate me mua. Why, e, profesor, hajde këtu, profesor. Tell me. Why he blocked me? Te e ke Profesor me bllokuar, pega. O Kleviz, Ha. pse e bllokon çupën? Pse e ke bllokuar? Po çe dua, çe e kam? O Kleviz, të kam vlla. Seriozisht, mo na i prish, mo na i prish darkën sot, se kam pasur Did he një tell you why? këter. Mo na Edhe prish qa? darkën. Na Tani lër qa më del mua, qa më del mua kundra ti? Tani vlla, për Jo, çka e jo, ke bërë? te përgjigje, qa më del kundra mua? Pse e ke bërë blok çupës ore? Po desha, më desh kallamari që i dola kundra. Po seriozisht, i dola kundra, seriozisht, seriozisht të Ore, përgjigje desha ke. që e bëra blok, o vlla, për qa e dua këtë? Po për çka i bën bllokun? Po dua që i bi blok, o vlla, që dua? Qa e kam gjë, më lidh gjë, jo. He What you saying what we are, you and Clevis, what you are. Yes, sir, he is asking you why we to stay together. Are we anything, something, friends, boyfriends, knowing each other? How... Yesterday he kissed me on the live and today he's saying I blocked you because I don't know what we are. Okej, thot, ai më puthi në live, thot, tani thot, nuk e di qa jemi. E, be, ku të putha unë time? E, be, ku të putha, që shpi koti? Ku të putha në puthe time? Qa putha unë? A e puthe. E bëre skemën ti më, ik ti më, ik më. Putha ti unë. Oh. E, Do të shaj, do të po fol mirë. Qa the ti më? Lere, shyqyr që ike, shyqyr që ike, po ik se na lodhe, po ik. Ik! Shyqyr që ike, s'na lodhe. Që na bëre blok, thot. Po desha mi të bëre blok. Pse le çupën dikte? Po ti iki vetë, të bëj qa doj. Ore sa i ka unë për të marrë ushqimin në zuta? Ore lere mos e fut më valla, pse e futët? Po ande, o çun, fol mirë. Shiko. Lere mos e fut më. Çi ke këto muhabete vëlla? Ore lere tani. Here, E la vore, e. Easy, chill. I can't chill with him. You see what he says to me. Chill, ore. Do not see the people what translate. They lie, they tell bullshit. Do not trust what people say there. Toto, si bëra gjithë toto. Qa të bëri olla? Qa ti e shumë, bre. He started swearing at me. What did you do to him? Nothing. Swear to God you didn't do nothing I'm wrong. swearing. I did nothing. You blocked me. Do you want to end things here Po se më now? desh kallamari. Si qesha e pas ka qesh kallamari. You want to end things Diçka now? për kallamar kjo, valla. Qa Edhe unë të duhet bëj dasëm, valla. Ask him, does he want to break up now? Yes or no? Do të ndahemi, thot, apo të vazhdojmë bashkë? Qa do ndahemi, ç'ne unë me këtë, kur jam lidhur një herë me ty, me? Ç'ap ke? He is saying we have never ever in our life been Pa, together. Po kjo mos flu me ëndra kjo vlla. Yesterday you kiss me, o budall. Më puthe dje, thot, o budalla. Puthe ti me s'putha ëndër, na u do afrove deri këtu te ekrani. Okay, kiss him E, again. Klevisi puth? Ku puth? Në bëth? Ja, bëth. Qa thot Allah? Okay, kiss Klevis now and be both happy. Ore profesor, për qa na e fute këtë prapë sonte ti vlla? Që të të puthi ty, o. Po qa të puthi mua, iko të pinaj lekun do qikari me këte unë, ike vlla ik. Iko të pinaj lekun se me këtë s'po fus asnjë lek në xhep, ma bëri ters, ma bëri ters të byth, ike vlla. Ore ti o e takon këtë në Vlorë, o s'ka. Ore se takoj unë dhe pik. O Ti të moj. takosh këtë në Vlorë. Hajde këtu me, rob shtrire, hajde këtu. O nuk ka Okay, shanse. listen to me. Hyr, Hey, këtë të kshiva mio. hey, listen to me. To other people watching here, me and Klevis, we break up here because he is shumë karin, shumë karin Klevisin. Ta, ke qef jarin ti? Okay? I can't be with him. Ke qef jarin? He is the biggest liar. Qa ke, He is qef the kokën e biggest Lenci? liar. Okay. Po mirë me Davide Lenci Yesterday dhe he was Genci. kissing me, now he Davide blocked me. Frenci. He Davide doesn't Frenci, have bas. money. He can't afford me. Ë, He s'po wants përba- me to be virgin. This is no relationship, my friend. This is prison. O, Okay. anglishtja, e, e, e. Ma ha mutin. Ma Hajde speak English, ciao. mirë, ma Natën se na e çmove, mirë. budalla ç'ke muti. Ku di anglisht unë, që na anglisht. Di anglisht unë, të di anglisht unë, s'kisha nevojë fare të pyetje profesor. Për kthysi. Olla, do të bëj një pyetje më përgjigj seriozisht. E ke bes ditë të vi në Vlorë ajo ta shtypësh një dy herë dhe pastaj bye bye. Jo, ç'po kam me të bëj. Ajo pa shtypur, duket si e shtypur, vjen sikur ka marrë goditje nga këndi. Po pse si janë nxjerrë natin ti duke e rrahur me shpulla? E, Çka ka ky profesor, ik vlla se na le pa kokër leku. Po Ik, mirë, ik, tani ik, po na i fut me vlla. O vlla, dëgjoj. Lere sekond. më na i fut më vlla, ik e vlla. ik. Dëgjoj një sekond do të dëgjoj. Do të tregoj Ha. një histori, po do t'i bie shkurt se nuk do të më dëgjojnë njerëzit me këto historira. Ja, do të dëgjojnë njerëzit, unë gjithë e gjysmë e Prit Shqipërisë. ore, prit. Do t'i bie Nuk dua të shkurt. dëgjoj njeri do profesori, unë gjithë e gjysmë Ore, e Shqipërisë, e kupton? ore prit. Shiko çfarë më ka ndodhur mua Klevis. Isha në Angli unë, bera burg. Na burgu në Shqipëri. Nga Shqipëria Aty- në Island. Bravo, aty i shire mi unë mondës ti, ëh? Prit ore, erdha në Island, vajta në klub. Në klub njojta një, kur tha ajo, unë jam në United Kingdom, thash unë në Anglia je ti? Po, tha ajo. Në rregull, thash unë, bashkë do sqarohemi. Edhe nxora inatin e burgut. Tani ti vlla, në qoftë se kjo të ka mërzitur kaq shumë, pse si nxjerr inatin e vlla? Me si ti shpulla në bythët. qa- Po pse si nxjerr inatin e vlla? A të ka mërzitur shumë? Po ç'pun ka me këtë, unë jam nxjerr mondës time. Ç'pun ka me këtë? Unë jam nxjerr dufin me mondën time, çka po futem sherr me mondën time për këtë. Unë se njoh fare këtë. Të ngele fare pa monda? Ore Klevi, seriozisht e ke ti vlla? Për çka ka djali, s'është mirë djali më duket. Ria Kalispera, Kalispera. Dëgjoj tani do ta bëjmë kështu. Do vija ajo dhe do ta takosh deri llafet. Po mirë, o futet të tallë unë karin, të bëj sikur bërash në dashuri kot. Futet, do kështu ti. Tallu rroçkë, hape, hape. Të filloj me klarinet djali dhe me fizarmonik. Hape, hape, ti luaj gjithë instrumentat. Hape. Da, kot. Fute, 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 fute. Da, Tallu kot, rroçkë, kot sikur. Qetëso, çu bere çu. Ku tash ajo? A vashër e qetësohet djali. Hajde Allah, se s'po bini lek, s'po bëjmë, po qinte karin kot. Ja ka mërzitur e pas ka mbyllur lajmin prapë po bani lesh. Po është mërzitur, a, qa të bëjmë, Allah? Dhe qetim lesh të karit tani, qa të bëjmë? Me kë është, me kë bolos, ua Marlindo, me kë bolos? Pse u mërzit? Lare Klevis na gjetin e me tyre vlla. Okej, në rregull. Bëjnë çik follow çuna, bëjnë çik follow të gjithë follow, edhe mos Na bëjnë çik flow, çuna kura goca gra, na bëjnë çik flow. Jepini çik I ka qinë kë djali. Po ku di gjë unë e la manë e di gjë unë qa bet këtu në këtë. Qa beta? Kush është kjo? Qa është ky re vlla? Ore për kokë time ky s'është mirë. Ky nuk është mirë, o vlla, ky ka probleme serioze. Për këtë betojmë ky ka probleme serioze me veten. Ky ka probleme serioze me veten, o shok. Pse na ikën ti sikur ke alergji ti? Thua ti sikur je i kulluar ti. Po ça të merresha me ty kur kapshe me atë? Qa ke pirë sot jeva? Qa ka pirë, pira Stella? Po mos pi shumë o për kokë time se nuk janë të mira ato, për këtë betohem. Është më gjeti mua me ty o Klevis. Gjëve, gjëve thojnë. Çuna dhe goca, për shëndetje të gjithëve, na falni që s'u kemi kthyer përgjigje ju që po na shkruani. Mbrëma të gjithëve. Profe, profe. Ju dini shumë mirë që profja nuk e ka atë tipin kështu. Balja është mirë. Shumë respekt për gjithë ju që keni pyetur. Ke folur ti? Po. Bëj të falë edhe na mua. I kam bërë edhe mezi pret të kthehet prap. Inshallah kthehet o zoti. Nëse ti çuna të gjithë ju që nuk e keni dëgjuar këngën për Babalen, bëni një koment pozitiv te YouTube-i, se këto të TikTok-ut ikin, ato të YouTube-it ngelen. I bëni pak komente te YouTube-i. Ju jeni te YouTube-i, e keni këngën La YouTube-i, la YouTube-i. Profili im, shkoni te la YouTube-i, edhe bëni një la koment. Tak, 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 tak. Nuk është në izolim, është në dhomë normale, por është në një burg me standarde të tjera dhe vonojnë edhe regjistrimet e numrave, sepse verifikohen. Pra në qoftë se do të vëjnë numrin tim, më marrin mua ata dhe thonë ti zotëri, do të flasësh me këtë zotërin që ta regjistrojmë numrin e, edhe regjistrojnë numrat. Dhe është tjetër sistem. Na jo edhe që ai u bë shumë kështu i njohur, se tani doli te Daily Mail, e doli për gazeta, e doli nëpër lajme, e doli nëpër nga doli majtas djathtas, andeja këteja. If you go, it's not good. Kani se rregull, Slimzi, Zigari, Çakmaku. Okay? If you want to know Klevis, you will know his good Goca do dasëm ti? and his bad points. Because he's Do dasëm ti goca, po nuk ka dasëm e lë. He's not only perfecto. He has mistakes. Unë s'ka dasëm ai thotë He has good things like you. You understand? But he is a good guy. And if he is jealous or if he don't like when you enter with others, this doesn't mean he don't like you. Jealousy, it's because of love. It doesn't show up jealousy for no fucking reason. Po si bën kjo si serioze, kot. You understand? Gjëra si unë gjën me vëmendje. I will continue to speak to you half English, half Elenika, half rolin goca si është mërzitur, Allah. So people can laugh. It's not about I don't know how to be serious or how to speak good English. The thing is, if you want to be part of this with Clarice, stay here with him. Do not go around and around and around. Si ti koke pra You understand? Because now he's crying for you. Plasi kauri. Iku dhe mondi me mondër. Që na bëri mondin 12 që na s'mondën, në vlla, ka. Na, ma, do t'i fusi gotë verë mondën sonë, dhe ja bëj për ka stile, dhe. Një thashën, më qitë 14, dhe tha më 100.000, dhe. Fuqishëm. He's crying for you. Dhe si ka pjesë madhe? Gjuna, iku, më. Mori goditën a këndi. Që nga djali. Ore, po ti që e seriozo. Puri serioz të kot fare. Boll dhe ta serioz unë qa. Qa seriozi do ri me unë ale? Qa doni dasë me zori ju alla? Well, I have nothing to say to him, Professori. Thanks for your honesty. Thank you. You were very honest with me. Thank you. Ik, ik se na rëngjet e lesht e karit, ik. Ik se na rëngjet e lesht e karit me të Dale, anglisht e tënde. Klevisa, ore Klevisa, aspetta una secondo, por favore. I broke Ik, up. goca, ik. I have nothing to say to Ik, him. do fandi, po ik, Ere, se do pas fandi. fol tani, re. Ore, Ik, Klevis, të more, ik. Prite, re Klevis. Ik, më shneti tipi im. Ti e tip mere me lenë se gjella mbaroj. Dhe me ka dhe që ka le sa katër e malaka. Po ik, qa? Po qa malaka? Prite, re Klevis, nuk të Ja, thot ty, malaga. re, prit, të thot. Malaka. Prit. O Klevis, prit. Yes, pesmo. Qa do ti? Do Dhe nuk e, ka t'lalo Qa na do ti tani? Anglicare filemu, Anglicare, anglicare, gode catalaveno. Qa do ti? Do dasëm, hajde, shihemi dy ditë, të ta hyna dy, Ik ti, ure. të ta shkoj bythën, ta çoj bythën në account. Se kështu po do ti. Ma ha kari. Po ku ke karti më? Ta kisha byth më. Ore Klevis, po ti lëre të sqarojmë, qa muhabeti Po qa sqarojmë, ja ka marrë kunde boba se shmi me trurin ti të sqarojmë. Qa të sqarojmë ne? Ore, qenë ka anormal fare, valla, na fiksove. Po qa ti na fiksove ti, e fut një mijë herë ti aty. Na bën ti Qa për kastile, na i bën për kastile ti. Po qa për kastile, unë them, sqarojeni ju. Po qa do sqarojmë, ja flet anglisht, unë them s'di anglisht, ja flet anglisht, unë s'marr vesh asgjë një. Ha? Unë s'marr vesh asgjë, na greqisht ja fut amerikan që kot. Anglisht qa flet ku di gjë unë. Po qanë, po të qaj unë, plasi kari se qau. Qau ajo na urën gjithën leshtë e karit. Nuk e di e çuna, nuk e marr vesh. Po e kuptoj. Inshallah mos e thirr më. Jo, re, jo, nuk ja çoj më, po nuk ja çoj më unë të shajni me njëri tjetrin, se unë ja çoj. Jo, le mos ja çon më barika. Po jo të shajni të vriteni me njëri tjetrin, unë varikan sa shumë. Jo, ti ja ke çuar 500 euro, se çove edhe një herë ti u bën 501 euro. Ajo atë do famë, që vdes për famë. Dhe s'kuptojmë budallë. Po mirë, ti vdes çik për atë, po ti ke merakun se masa e vdes vetëm për famën. Po lere se s'është tipi im ajo. Po le tani apo beto Klevis më tregoj mua tani këto gjëra. Po s'është ajo, është. Jo, ore Klevis, e ke gabim. Po le që.